Inspektorët komunalit gjatë aksionit të kësa jave shënuan edhe një rezultat domesënë në fushën e sigurisë e produkteve që ofrohën në tregun e Ferizajt. Kësa i radhe në bashkëpunim me policinë e Kosovës një sitin e trafikut rrugor, inspektorjati komunal në daloj një mjetë transportur si cili po barte nga prizreni një sasit e konsiderushme të lëngjeve dhe ujit mineral. Pas kontrolit policor dhe nga Inspektorët komunal u konstatua se për këtë sasit e lëngjeve nuk u prezentua as dokumentacion relevant, rjedhimisht si pas proced ligjore të legislacionit në Vuqi, saksisht të ligjit për inspektoriatin e tregut në rrët 03, thyje për L181, kjo nga rkes u konfiskuar dhe është proceduar në organet gjyësore dheri në vendimin përfundimtar të këtyre të fundit. Sasia prej 870 litra lëngjesh dhe 300 litra uj mineral të konfiskuar në Ferizaj nga inspektoriati komunal do të proceduat si pas parashikimeve ligjore në Vuqi dheri në vendimin përfundimtar të gjykatës. Komuna e Ferizajt inkurajon qëtetarë që të denoncojnë në rastet e tila, si dhe falenderon Policinë e Kosovës për bashkëpunimin e vazhdueshëm në dobi të mbrojtjes së shëndetit publik.